Dita e 12-të stërvitjes së ekipit kombëtar në pallatin e sportit. Sot ndryshe nga ditët e tjera, seanca e parë ka nisur në palestrën e fitnessit e më pas në pallatin e sportit. Prej disa ditësh skuadra ka punuar me 3 seanca në ditë ku ka shtuar edhe palestrën e forcës, gjithashtu vazhdon përgatitja atletike, por me një temë më të ulët dhe padyshim taktika që nuk mungon asnjë seancë. Në këtë periudhë është dhe merkato që hyn në mes, ku sot ka ardhur rikonfirmimi I gërtishimës tek Prishtina, kampioni e Ballkanit që tashmë ka zyrtarizuar trajnerin Petar Mijović Malazezi, që drejtoi Prizrenin dhe një vit më parë trajneri kombëtares U16 të Shqipërisë. Gjithashtu po sot në shkruan me Prishtinën dhe Dusha, organizatori kombëtares. Sot për Telesport foli organizatori Kola, ai foli për seancën e sot me stërvitore dhe për turneun miqësor që do të zhvillohet në Qipro pas 5 ditësh. Dita e 12 e grumbullimit e stërvitjes të kombëtares, duam të dim për çfarë punua sot, meqense edhe ka ndryshuar pak sot mënyra e stërvitjes, duke filluar fillimisht me palestër, tani jeni në pallatin e sportit. Për çfarë punua ditën e sotme? Sot bën palestër kështu ja fiziko. E tani do bëjmë përgatitemi për Cyprus, për Greqi. Ekipi si të duket është era parë që janë kombëtare. Po. Ekipi mirë, njerëzit janë shumë me eksperiencë, Shima, Agoli. Kështu që ekipi është I mirë dhe janë njerëzit të zgjuar që kuptojnë të lozin basketbol. Ju vini nga kampionati? Nga Kina. Mund ta krahasoni pak me gjendjen e basketbollit këtu, si të duket atje me këtu? Këtu është më shumë taktike se aty është lozin shumë shpejt. I ke parasysh këtu është loja është me ngadalë. Çfarë pret nga kombëtare? Që të fitojmë gjithnjë edhe që Shqipëria që të bëhemi të mirë gjithnjë që të kualifikojmë në Euro Cup ose Olympics. Kështu që kam shumë shpresa të mira. Edhe jam shumë I gëzuar që po vinë Amerikën e parë edhe po losë me kombëtare.